On this day. 1756 lindi Angelica Schuyler Church, vajza e generalit Philip Schuyler. Ajo ishte një nga bashkëpunëtorët më të ngushta të George Washington. 1879 lindi Luigi Gurakuqi, veprimtar i çështjes kombëtare, artues dhe nënshkrues i Deklaratës së Pavarësisë së Shqipërisë, poet e arsimtar. 1942 lindi Mitch McConnell, senatori republikan, mbush 83 vjeç. 1943 ka ditën e lindjes Haxhi Dalipi, etnomuzikolog shqiptar, dhe mbante titullin artist i merituar. 1950 Walter Becker, kompozitor, basist, kitarist dhe këngëtar amerikan dhe bashkëthemelues me Donald Fagen i grupit Steely Dan. 1963 figura legjendare NBA, basketbollisti Charles Barkley, mbush sot 62 vjeç. 1966 lindi Cindy Crawford, top modele e viteve 90, tashmë është ndruar në një sipërmarrëse e suksesshme. 1967 lindi Kurt Cobain, lideri i Nirvanës. Nëse do të ishte gjallë, këngëtari i hitit të famshëm Smells Like Teen Spirit do të mbushte 58 vjeç. 1988 Rihanna ka sot ditëlindjen. Këngëtarja e famshme e hitit Umbrella lindi në ishujt Barbados. 1989 ka lindur Miles Teller, aktori që ka interpretuar për krah Tom Cruise te filmi Top Gun Maverick. 2005 Cruz Beckham mbush sot 20 vjeç, djali i vogël i çiftit të famshëm David dhe Victoria Beckham i përket shenjës së peshqive.